Ideja e ishu thisi tu i Ember Hoxha dhe presidenti. Ata po dun t'ju dorën shtëpitë e tyne. Po për këtë, ka dhe një dekret zyrtar. Nuk du me ditë për dekret e zyrtare, jo zyrtare. Kjo është pjesë zotit. Është zhvilluar në Shkodër premiera filmit Legjenda e Bastunit e regjisorit shqiptar Jocelyn Rama. Filmi trajton historinë e një djali, jeta të cilit ndryshon për gjithmonë kur në Shqipërinë e pas luftës në pushtet vjen komunizmi, duke ia vrarë e përsekutuar njerëzit e tij më të dashur. Dy aktorët kryesor të këtij filmi, Ndriçin Xhepa dhe Amo Zaharia, shprehen se historia e filmit është ngjashme me historinë e shumë familjeve në Shkodër, ndaj dhe ishte e nevojshme të bëhej një premier në këtë qytet. Ky film se thush anën e frymëzimit ndjesor, shpirtëror merr më tepër për fatin tragjik të katolicizmit, të fesë katolike në që është sigurisht dominancë në këtë qytet. Edhe me vlerat përkatëse që ka transmetuar, me njerëz të inteligjencës e të kulturës që ka përzjedhur ky komunitet, kështu që edhe një lloj, po themi, ndjesie e frymëzimi ka marrë nga rrno për me tregu. Ati emri kaq të madh siç është Zef Plumbi. Azef Lumbi dhe për besoj se jep këtë lloj knejsie për këtë qytet, prandaj ishte dëshira për të qenë një premierë si kjo e sotshme këtu. Aq më tepër në një kinema kështu se rrallë shef në për këtë republikën tonë, një kinema të mbajtur këtu edhe inshallah tjetë, të vazhdoj tjetë kinema. Se kemi shembull në përvendin tonë që çot si eliminojnë këto godina, edhe një qytet që ka dhe teatrin më të bukur. Skash, Republika jonë teatrë më të bukur se teatrë një gjenë. Ju keni një publik shumë kritik dhe kjo është gjë mirë, po kjo është një histori që i përket edhe këtyre trevave, kështu që kam përshtypjen do e gjeni edhe pak veten te ky film. Besoj se mirë, domethënë filmi ka kaluar si thua testin në Tiranë dhe është pritur jashtëzakonisht shumë mirë. Është një film që krijon emocion dhe kjo është shumë e rëndësishme në art. Ndërsa ka folur për kinematografinë shqiptare, aktori Ndriçim Xhepa thekson se ka rënë dëshira frekuentimit të filmit, kjo pasi nuk është investuar në brezat e rinj. Unë nuk shof kështu në i dëshirë të madhe për ta frekuentu filmin. Shof të se në rrim ke pedonali aty ku ka qenë dikur të ati që së shma, që filma dhe filma të Hollywoodit, dhe donë që me aktor të nivelit parë, nuk rrinë më shumë se 5-6 ditë në kinema, që ka të bëj me frekuentimin total të populatës sa frekuenton filmin. Filmi ka disa arsye që ka rënë, në sens prodhimi, në shifër prodhimi, por për mua arsye kryesore është sepse në këto 30 vite nuk u mendu seriozisht për atë kastin e njerëzve të shkrimit skenarëve, një, dhe e dyta që është prapë shumë kryesore, të dyja këto janë të pas zgjidhur njëra me tjetrën, është çështja e regjizurës. Me një kast aktorësh të njohur të kinematografisë shqiptare si Amo Zaharia, Ndriçin Xhepa, Amri Hasanalleu, Bastian Lami, Ermira Gjata, Klodiana Keqo, Ervin Bejleri, Edvin Mustafa, Ergys Çekrezi, Nikol Përendi, Dalvin Qiteza, Doris Murati, Arman Gjuli, Krista Çpilo, Jorida Meta dhe Deliana Topalli, filmi Legjenda Bastunit, do të jetë në kinema Milino në Shkodër, deri me datën 20 tetor.